pjesën e udhëzve të ekipeve dhe hetuesve, të cilët janë marrë dhe vazhdojnë të merren me rastet kryesore të aferave ku janë të përfshirë kryesisht zyrtarët e lartë të pushtetit. Edhë bazuar në disa informacione që kemi marrë prej sinjalizuesve, prej burimeve të afërta me zhvillimet, ka pasur presione të ndryshme ndaj këtyre hetuesve, si pasoi katër hetues deri më tash kanë dhënë ndërhiqje nga njësia dhe janë zhvendosur në përnjësi tjera më të ulta në kuadër të policisë së Kosovës. Dhe duket se kjo nuk është ndalur. Në bazë të burimeve tona, i kemi publikuar ditën e djeshme vetëm me iniciale për shkak që të mos publikojmë emrat e hetuesve, janë 5 hetues të cilët po merren me iniciale do ta dinte ministri, do ta dinte zyrtarët e qeverisë, po, jo, do ta dinte por jo publiku. Por jo publiku sepse dihet që puna e hetuesve pak e ka atë konfidencialitetin edhe është kogja specifike, për këtë arsye kemi vendosur që në njërën anë të japim mesazhin se sinjalizuesit po tregojnë se çfarë po ndodh, që edhe ministri dhe zyrtarët e tjerë të jenë në dieni që tashmë rasti po bëhet publik, ne kemi informata të sakta për secilin zhvillim aty, por në anën tjetër që të mos dëmtojmë ndonjë proces të caktuar hetimor, do të publikuar emrat e hetuesve në publik. 5 hetues i kemi publikuar me iniciale, të cilët kryesisht merren dhe janë marrë, vazhdojnë ende të trajtojnë këto raste. Nëse do një po i përmendi tash, nëse dojmë e lomë dhe ma vonë. I përmendi me pasaj rasët okay, veç. Do më vonë, janë larguar, janë në listën e propozuar për largim nga njësia. Do të thëtë, atyre i është zvodluar grada në një forme, është degradim në kuptimin parsur të fjallës, dhe duke që në këto pozita kanë ardhur personat të tjerë që kanë lidhje territoriale, zonale, me komunën prej nga vjen edhe ministri edhe shefi i ri njësis, edhe ata i kemi publikuar me iniciale, i kemi edhe pozitat e sakta të tyre ku janë emruar, dhe gjithashtu do të thotë duhet ta bëjë një sqarim rastet aktuale që këta po i trajtojnë, përfshirë Martin Berishën, për shembull rastin e Kekut, Faruk Mujkën, këto raste aktuale këta do të vazhdojnë të hetojnë. Kjo është e rëndësishme të thuhet sepse jo zyrtarisht kemi mësuar që kjo ka qenë edhe kërkesë specifike e prokurorëve të rastit, sepse nëse një hetues larguhet në mes të procesit kur lënda është duke u trajtuar në hartim e sipër, normalisht që i dëmton hetimet, por rastet e reja të korrupsionit që vijnë dhe ofrohen në njësinë e veçantë hetimore, duke se këta hetues janë jashtë lojës. Po, zoti Kabashi, a ka diçka të vërtetë në këtë që raportohet? Shikoni këto çështje. Duke qenë se Instituti i Kosovës për Drejtësi, pra për shërim edhe një herë për gjithë ata që monitorojnë po institucionet e hetuesisë edhe të drejtësisë, përfshirë policinë e Kosovës, prokurorinë, gjykatat, por gjithashtu edhe punën e kuvendit të Kosovës. Po, në emisionin e 327, Betimi për Drejtësi e ka trajtu temën me titull Lufta e qeverisë kundër task forces antikorrupsion. Edhe qysh atëherë, domethënë në qershor të vitit të kaluar, qysh atëherë, në emision ne në bazë të burimeve dhe informacioneve që kemi pas, ne kemi paralajmëruar këto tendencat themi për shkatrim të kësaj task force. Sepse, nga jo që a kemi pa në monitorim, rastet që kanë dalë të praste, dhe më thonë, në gjukat të profilit të lartë, të thëtë që kanë dalë në gjukat me, konkretisht edhe me akt akuza, apo në faza të hetimeve konkretisht me masat të caktimit të praburgimit, kanë dalë pikrisht nga hetimet që kanë bënë kjo task force. Dhe tendenca, dhe më thonë, që të, kjo task force të, dhe më thonë, të minimizohet puna e saj task force, qoftë fillimisht prej qeverisë, dhe më thonë, të Abdullahutit apo qeverisë tanëshme të Kurti duke pretenduar e ka shtin domethënë në një pra farforme nuk është e para kjo qeveri që po tenton me shikoni në shuarin e task forces e dim që e ka bën qeveria Hoti me 18 tetor 2020. Domethënë kjo është periudha kur është shuk kjo task force dhe në këtë periudhë kur është shuk kjo task force qeveria tanëshme ka trombetu, ka kërkuar dhe miratim të rezolutës në kuvend, pse është bërë shuarja e kësaj task force duke e targetuar qeverinë se për shkak që po hetohen disa ministra të saj, ka marrë informatën që po hetohen disa ministra të saj apo eksponent bizneseve të caktuara të rangu të lartë, thonin që po e shkarkon. Çka ka bën tash kjo qeveri kur ka ardhur në pushtet? Kjo qeveri edhe pse në raportet ndërkombëtare është kërku fuqizimi i kësaj task force sepse kujtojmë, fuqizimin në sajtë task force e kanë bërë vetë ndërkombëtarët. Thënë vetë ndërkombëtarët kanë investu, themi, qindra mjete, që mi pasë hetus policor të kësaj agjensie. A që letë pra që për politikën vendore me ishti durt, në që task force, që ka kontribuar dhe ka jepë shumë pare? Realisht po del të jetë e letë. Më thonë, bosë asoj që ka po shohim tash në veprimet e fundit, po del që po ndërhyjnë edhe po tenton të minimizoj punën e saj
punën e jashtëzakonshme që kjo task force ka bën pe viti 2010 kur është themelu. Të sharoj diçka, domethënë kjo task force po them edhe njëherë është kriju edhe me ndihmën e faktorit ndërkombëtar. Më faktori ndërkombëtar ka dhënë qindra mjete me i profesionalizu 30 hetues policor që do të mirren ekskluzivisht me rastet e financave, krimeve ekonomike dhe këtë profilit të lartë të korrupsionit. Tash duke e ditë kjo qeveri, por edhe qeveria Hutit tër këto investime që i kanë bën në të këtë task force, duke e ditë që pe kësaj task force ka lind akta akuza në rastin Pronto, është akuzuar Sami Lushtaku, Shukri Buja, pasaj Besim Beqe, Mimoza Kusari të rast hidrocentrali. Këto janë raste super tranda dhe këto raste kanë ardhur. Edhe gjykatë më pastaj krejt kanë dështu. Po kujtojmë këto raste i ka iniciuar kjo task force. Po, si do të qoftë. Do thonë po dihet që ka bën një punë të jashtëzakonshme dhe çka ka bën kjo qeveri, edhe përkundër që është kërku nga institucionet ndërkombëtare, nga shoqëria civile, që kjo task force të me një farfumë të jepet një rol më i rëndësishëm sa i përket rregullimit ligjor dhe të mos futet në kuadër të prokurorisë speciale, ligjit të prokurorisë speciale, të mos jetë në ombrellën e policisë, sepse pikërisht duke qenë në ombrellën komandën e policisë, po ndodhin edhe këto ndryshime të fundit. Dhe nëse do të mirëshim dhe nëse do të mirëshim për bazë kritika dhe rekomandimet që kemi dhënë si shoqëri civile dhe si institut, që kjo task force të funksionalizohet dhe të ngritet në nivelet asaj që të mos jetë kuadër zinxhirit komandos policisë, por të jetë si njësi e veçantë, siç është propozuar dhe siç është ideu, atëherë nuk do të kishim këto ndryshime që për mua janë negative, sepse të hiqet një hetues midis lëndës kur është duke hetu dhe të vendoset një i ri, për mua si jurist e di dhe nuk e ka fuqinë një ndaj për ta vazhduar më pas ta vazhduar, sepse ai që ka iniciuar procedurën, ai që është në fillet të rastit, trajtimi të rastit, jo hetimit, të trajtimit të rastit, ai e din rastin, ai e din rrethonin. Edhe din rastin edhe ndryshe kur e ka petkun e pozitës, petkun e autoritetit dhe të tjera. Domethënë, mirë do ta vazhdojmë diskutimin, por ne kemi marrë gjatë ditës edhe disa deputet të partive politike, pozite opozite dhe përpara edhe vlerësimin e tyre për këtë rast. Normalisht nga opozita janë shprehur të rrezikuar dhe kanë kërkuar hetimin nga prokuroria speciale. Ndërkaq nga pushteti janë mohuar se ka ndërhyrje në task force-n e policisë së Kosovës. Ndjekim. Këto raporte të medjave flasin se megjithatë ka filluar një gjuetë shtrigash edhe ndaj policisë të cilet kanë për detyrë hetimin e këtyre rasteve. Ju e dini që Shemsi Elezi ndër lëndët kryesore që i ka pasur ka qenë rasti Martin Berishaj dhe Nagib Krasniqi. Prandaj jo vetëm që ka sot interferim në institucionet e drejtësisë, por ka edhe pengim të institucioneve për ta kryer punën e tyre nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe kjo është e papranueshme. Në raste të tilla se duhet të veproni, se do të veproni si opozitë? Unë pres që Prokuroria Speciale dhe i bëj thirrje Prokurorisë Speciale që të angazhohet dhe të jetë në nivel të detyrës për të kryer detyrën e saj në mënyrë që të mos ketë degradim të detyrave për shkak të angazhimit, integritetit dhe profesionalizmit që kanë hetues në Policinë e Kosovës por edhe në institucione tjera. Ne duhet të ngrisim zërin të gjithë, sepse institucionet e sigurisë duhet të imbrojmë, pa mbarësisht për krahe se dopt e cila ka qenë, dhe ta shijet ma që është një luftë e hapur, por gjithë do kush duhet të mbrojmë me dignitet dhe me moral, mbi të gjitha me ligjë dhe me kushtetu atët e cilin e kemi para vetet për ta zhvilluar Kosovën, dhe mos lejuar këta mashtruz dhe këta demagog, që për mes akteve korruptive, jo vetëm ta dëmtojnë bugjetin, po ta dëmtojnë edhe të ardhmen zhvillimore të Republikës e Kosovës. Ketë të drejtë kur është troni pytjen, sëpse edhe që të tarë të po habitën dhe kanë një kundështim të veçanë për këtë qështje që është mjaftë të ndishme, dhije që kur ti personalisht dhe vendosja dhe qeveria kanë ardhur në thojza ta luftojnë korupcionin, por këta janë zhytur në korupcion dhe tani për ndjekin edhe hetusit. Kjo nuk ndonë në demokraci dhe nuk ndonë në pushtetet të ndara. Pra ndaj kjo nuk zdoh koment që këta kanë rëshësit në rrugën e gabuar. Mendoj që të gjitha këto të cilat po thuhen janë shpifje dhe në këtë kuptim, mendoj që ta themi përmes ngritjes së kësaj kauze, duke thonë që ne po ndryjmë në task force, po mendojnë që ta
domethënë reflektojnë idenë se edhe lëvizja vendosje është një si të gjitha pushtetet pra e korruptueshme. Dhe unë mendoj që kjo thënë shkurt nuk ju thesë, sepse askush në këtë rast niveli politik, ministria mbrançme, ose ta themi drejt për drejt, ministri Zveçla nuk mirët në këtë çështje. Kush po i shkarkon atëherë? Kush po i shkarkon? Po çështja mbrenda e policisë, nëse ka shkarkime të tilla, pra çështje mbrenda policisë, mbrenda menaxhmentit të policisë, sepse shpeshherë na ashton, për shembull, policët kanë mbetur pa këpucë, pa gjërat elementare. Ndonse, për shembull, në Ministrinë e Mbrendshme deri vonë edhe tash, madje janë 4 tendera të hapur, të cilat i ka mundësuar Ministria e Mbrendshme, sepse ajo e siguron buxhetin dhe në ndërkohë policia e Kosovës, menaxhmenti i saj detyrohet që përmes ta themi tenderave, në këtë rast të tua bëjë të mundur domthonë të gjitha obligimet të cilat nevojat në fakt, të cilat i paraqiten drejt policisë. Besiani, po më qëndrimet e partive, normalisht nga opozita kritik për këto veprime që pëndodhin, nga pushteti, levizja vetëvendosje, mohues se jënë duke ndodhur dhe normalisht më shumë i quajtën si shpifje. Pa jone nuk kam pritë që pushteti me dole dhe me thonë është e vërtet. Do me thonë, ne dim që shfunkcionojnë partit politike në Kosovë, më mirë dhe tishtë ndështë a me arsuetu me thonë që është qështje policisë edhe mund të përgjigjen ata, kjo dhe tishtë në regull, po jo me kalu në etiketime shpifje, jo shpifje, sepse kemi ofru fakte, i kemi publiku inicialet emrat, edhe kemi siguru edhe ankesa, parashtrime, letra të ndryshme, për të cilat për momentin nuk i kemi publiku, po që të gjithve mund të ofrujmë. Dhe më thonë, jemi të mbështetur në fakte. Kjo dhjetë pse bëhet, dhjetë pse thuet shpifje, sepse një pjesë të përkrasve të tyre me një fjallë të tilë, normalisht që shkakton bindje më të madhe. Nëse shpifim na në këtë rast, unë zbesej që shpift. Që shpif Dashi, Freedom House, cilë të kam evidentu shkarkimin e Shemsi Azirit, njeriut kryesor, aty ka njës gjithë shka. Pas largimit të ti, si pas burimeve që unë i kam, ndaj jetuesve që pëjtrajton të rast, e ka njës një presjoni madhë. Po, veç tash për ta sharuar edhe njëherë, se nuk e fjollon pjesën e parë. Cilat raste realisht janë duke, është me rëndësi me dit, i kanë duke në trajtim, ose duke jetu? Që unë e përshkoj, në më dhonë, qështë i kam raportu? Ka egzistu ekipa jetuese me numër 6. Edhe qëtë informacion, nëse nuk është i sakt, s'monësh me dit. Ekip jetuese me numër 6. Kanë qenë duke jetu rastin e Faruk Muikës, rezervat shtetërore... Kryesheve të Iberlepencit, po të Faruk Muikës, rezervat shtetërore skandalin me glur, mjellë dhe vaj, dhe një pjesë të rastit të Keku të Narjet Krasniqit. Kjo ekipe timore është shu në kodrë të një listrukturimi që kanë thonë nga policia e Kosovës, dhe tu se kësoj njësia jënë shpërnda në për njësit e tjera. Qa kanë dodhë? Rështeri kryesor, udhëhet si kësoj ekipe, me inicialit IPG, në më thonë është një jetues brenda kësoj task force, është në listën e largimit përfundimtar për njësisë veçant të hetimeve. Në më thonë, burimet e mi jam thunë që nëse të henë në sistemin elektronik që është brenda policisë ku figurojnë emnat e zyrtarve, këta emna veç nuk janë. Kjo është i pari. I dyti, një rështër tjetër me inicialit EPI, është duke jetu rastin ambasadorit Martin Berishaj. Do më thonë skandalin që dyshohet për shpëllarje parash. Në emën të listrukturimit është në listën e largimit përfundimtar nga task force-a. Është një jetuese me inicialit OPIK-A, është duke jetu një kontratë të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës, edhe kjo është në listën e largimit. Kemi një rështër me inicialit H.T., është duke jetu një prunë që i është dhënë një kompanie private për 100 vjet dhe kjo kontratë është duke u vetuar, edhe ky person është në listën e largimit përfundimtar nga policia e Kosovës. Kemi një togjer me inicialet ZPK, është i kyçur në hetimin e zëvendës ministrit Hysen Durmishi për kontratën Prishtinë PDUJEV, është në listën e largimit nga njësia veçantë, kurse deri në largimin përfundimtar ne kemi mësuar që është degradu për një gradë, domethënë prej togjerit ka dalë në rështër. Edhe komplet që të argumente, që të fakte, nëse se cili deputet i pushtetit mund të mi demantoj, eftoj me u balafaqu. Tu janë komplet të vërteta. Sinjalizuesit normalisht që kanë frikë me u evidentu me emër dhe mbi emër, sepse po dihet, me gjitha të, edhe në instanca gjyqësore, nëse është shpifje, e kemi gjykatën, e kemi prokurorinë, e nisni pa di, edhe shihemi atje. Do më thonë, prej 7 personave që janë propozu për largim përfundimtar, 5 janë të këtyre rasteve. Ajo që ka duhet me theksuar që prokurorë special që janë në këto raste, kanë kërku që këta jetus mos me ilonë këto raste dhe kjo vazhden me mbetë. Këta jetus për i trajtojnë,
Por, momentin që largohen rastet e reja mon nuk kalojnë nëpër duart e tyre, kjo është e vërteta, sepse po të largoheshin nga rastet aktuale, kjo normalisht do të shkaktonte edhe një reagim të jetë të madhe dhe të faktorit ndërkombëtar. Edhe mbi ta bërë shumë shkurt për presionet. Me ordin e shefit të ri Besim Berisha, që është nga një fshati Podujevës, komshi me zotrin Sfeqla, Betimi për drejtësi ka raportu, po janë shumë afër. Ka nisë presionet të ndryshme, edhe neve na i kanë tregu sinjalizuesit disa modelet presionet. Për shembull, kur takohet një hetus me një prokuror special ku diskutohen rrethonat, hetimet, detoj tjera, shefi i ri ju kërkon raport në detaje. Domethënë raport në detaje i bjen deri në detajet më tim, ta më ju tregu se çka kanë fol, çka është diskutuar, ku është rasti, çysh është rasti. Tjetra për shembull, nëse cilën punë ose një trajnim ose një udhtim që e bën ju kërkon raport me shkrim me detaje tepër të panëncishme. Kjo është formë presionet, si pasojë e cilës katër vjet kanë lip vetëm u largu. Edhe presioni, forma më e lartë e presionit që kemi mësuar na, është kur bëhet ndërtimi profesional që në këtë institucione ndodh një herë në vit. Hetuesit kryesor që po merren me këto afera janë notuar me nota tepër të ulta bile dove dhe dysh. Në momentin që ti notën kaq të ulta, ata të vlerësojnë që ti më nuk je i aftë ose nuk je tregu performancë që më vazhdu edhe më qëndru në një njësi kaq të rëndësishme. Zoti Kaboshi, sa është vlera realisht e kontratave që janë në hetim, a dihet? Na do më thonë kërë kemi bo emisionin në qëshur, do më thonë krejt këto që apë i thotë dhe Besiani, na kemi thonë që do më thonë janë 8 raste me një vlerë për 250 milion euro që janë duku trajtu nga ona e kësaj task force. 250 milion euro. 250 milion euro. Edhe tjetra janë ministrat Hekonan Murati, Donin Kagërvalla, Elbert Krasniqi, Rozeta Hajdari, Libor Nalio, ministrat që kjo task force është duke i hetu. Ne kemi thonë në detaje. Edhe Hekonan Muratin, po, sipas se Hekonan Muratin lidhe me grevat kur i ka pas Bashku, që i kanë dalë disa paga, domethënë atë pjesë, atë pjesë ka shkuar hetimi. Pastaj Donin Kagërvalla, Elbert Krasniqi në lidhje me komunitetet kur e ka shpallë një thirrje, Rozeta Hajdari për çështjen e do thotë rezerva shtetërore, qysh atëherë një kemi paralajmëruar që është duke hetu rasti i rezervave shtetërore, Libor Naliu për kontratat mjeburimore, Liza Gashi që ka qenë drejtoreshe një organizate gërmin dhe që pasi që është larguar nga ajo, del në 350 mijë euro i ka marr pagesë prej shtetit kjo organizatë, edhe kjo pjesë duke hetu dhe Hisen Durishi. Organizatës ku ka punuar vetë. Pikë kush ka qenë vetë drejtoreshe. Po e ka pasur domethënë një rol që të mos jem gabim, thjesht e ka pasur një rol të caktuar në organizat dhe i Sendër Miqi po ashtu për kontratat mjeburimore. Më lejoni të them vetëm diçka të lidhur me deklaratat që i ndëgjum. Po. Për mua janë sinqerisht të pa, domethënë s'po më i kuptu. Domethënë aty e pam zotin Zejnaj, që tha, domethënë është absurd desën. Zejnaj deputeti Zejnaj, po, i LDK-s. Ne dimë që këtë task force ka shu zotri Hoti, partia vet Zejnaj. Na e pam aty do thotë deputetin e vetvendosës kur thanë që janë shpithje gjana. Kur e largën Shemsi Hazirin, e qëtë raporti Departamentit Amerikan Shtetit, e citon dhe thot që largimi i ti, dhe më thonë, nuk pranohë si i tilë njëra që si është largu, tjep me kuptu që këta e të deshme me shtri dronë e vetë e të ndikimit në këtë task force. Dhe më thonë, okej, okay, Hoti ka dalë, e ka zhbon, këta tash në një mënyrë shumë atë profesionali, që do të thoi edhe matë keqë, se sa vetë qeveria Hoti që ka dalë direkt e ka, do të thot e ka zhbon, ta po mundohen që përmes presionit që edhe në detaje për i tregojnë Besiani, po mundohen që ta zhbojnë këtë task force, dhe më thonë të kërkohen në detaje, se çka thot hetusi, çka bisedon hetusi me prokurorin, kjo është jashtë do domeni të profesionalizmit. Më lejoni të them diçka nga monitorimi dhe nga profesionalizmi si jurist. Rasti kur hetohet, çfarë do natyre qoftë ai korruptiv vrasje, çfarë do qoftë binomi ose baza, themeli i hetimit është policia. Dhe në rastin dhe shumë mirë, domethënë këta është ta pudin me ku më shtrinja dorën ndikimit vet. Ku më i prish këto raste? Pikërisht polici ku iniciohen këto raste, ku ndërtohen. Thë nëse dënë më ndërtu i sukses shumë një rast. Pra nuk është rëndësishme ta zëm kopja e prokurorisë ose gjykatave. Jo, nuk është sepse rastin ndërtohet në pej policisë. Thonë rastet kur mirret në pytje dhe shkruhet në akt akuz, se çka ka thënë i akuzuar në procedurë, ai mirret me autorizim prokurorit të hetusit, mirret pytje pe hetusit. Atë është puna e hetusit. Thonë këta po dinë mënyrë shumë profesionale me shtrin ndikimin e vet. Më thonë, po din ku me shku, që ka me në rrugë, kush që ka me në rrugë, njësi me largu, ose me eliminu, komplet mi shu, si që po thot në detaje Besiani. Dhe kjo është shumë ma shumë është të cu, së sa në kohën kur qeveria Hoti ka dalë dhe publikisht e ka shu.
Po publikisht ka dal. Tash këta çka po mundon me dis manovrave që po i sharon në mënyrë detaje Besiani, e që edhe na i kemi thonë emisionin ton, çish gjeshort atëherit që me shkarkimin e zotrit Haziri nuk është ndo, nuk është të shku drejt asaj çka është kriju, për çka kriju kjo agjenci, jep me kuptu që edhe atëherë këta kur kanë fol, kur janë kon në pozit, kur kanë dal, konkretisht Zonja Kolçaku ka dal aty dhe ka prezantuar rezolutën e vet. Domthon ka bërtit aty ka thon çysh kështu, po del që sensja të bë ma mirë kur gjë hiç. Veç po shkojmë në mënyrë profesionale, pjashuin ato hetimet edhe profesionalizmin që kjo agjenci, kjo domthon kjo task force antikorrupsion realisht e ka bënë punë shumë të mirë. Po Besian e tash këta që potencialisht mund vinë ose tek ta zëm tek i pare Hazirit që është zëvendësu. Jo, jo, ardhë dhe tjertë. Po dhe po, ashtë të nisu, është shumë rëndësi me ditë, ashtë të nisu në i rastiria jo, jetimit, ashtë Kosova është perfekt sa i përket qeveri. Këne tuzve tash që e ndisë largimit, burimet më thanë që për ju jepë ndërros të mas paradike, do më thanë ku nuk jenë fërtë përshim zërtar të nalë pushtetit, dherën momentin që vjen ku ha me i përjashtu, në thash që me një sistemin elektronik nuk gjindën, në sistemin elektronik policisë. Ajo që apo du me thonë është që duket se ka edhe një ndarje teritoriale. Këta e tu që i përmena onë maherët, vinë kryesisht për Drenosit, për Shkënderajt, për Vushtrisë dhe Mitrovicës. Me orden e shefit që është ta bërë i një partije tjetër politike. Po, që është në opozitë. Do më dhonë pa dosht me paragjyku bindjen, sepse ta kanë... Jo, po votat më të lojen andej, andej vinë. Ta kanë qenë hetu e s'pa thë një pjesë të tyre që 12 vjetë, 13 vjetë. Do më dhonë edhe taj kanë hetu që ato raste që i përmeni edhe Flamuri. Do më dhonë edhe nëse vim për aty në onë, kjo nuk e bën me DM që është janëshëm, apo kuptën, se kjo është mendje gabume e të menduar. Ka posa të akuzat të rastëve që kanë ardhur. Që s'ka ndiku. Edhe tashën e po duhet me i përmend kush u ardh. Besim Berisha është publik, këtë e përmendu me emër, është shefi njësisë tashmë. Kapiteni B.S. u bë shefi njësisë është PPDJ-s. Togjeri O.O. shefi ekipit PPDJ-s. Rështeri F.K. shefi ekipit PPDJ-s. Rështeri O.R. shefi ekipit PPDJ-s. Rështeri V.Z. është shefi ekipit, dyshimet janë që koni lidhje familjare me majorin Besim Berisha. Togjeri R.O. shefi ekipit është mik me majorin që është udhëheci njësisë Besim Berisha. Edhe rështeri M.K. që ka qeni larguar prej njërësis para 3 viteve dhe tash është këthyr me një pozicion shefi ekipit. Do më thonë, është largu, është këthyja pet. Edhe Besim Berisha si udhëheces një ku largu, edhe është këthy, është bu udhëheces. Do më thonë, diskriminimi që shumë kanë thonë sinjalizuesit, ndërlidhet edhe me dërgimin trajnime, do më thonë, ta jetuesit në ngrata për që uaj që janë shpallë brenda task force-it, nuk dërguhen në për trajnime, në pa... Do më thonë njën... Pa parajgjikuar edhe normalisht pasi i bie që lopi pas ka kopë... Po, do më thonë nejna 10.000 sa kilometra katrore edhe që ka i gjetën, do më thonë 4 jetuz vesh pe lopi se... Qytetet tjera nuk kanë hetos domethënë. Unë ndiej mirë që sot kryetari i Komisionit për Siguri Bej Berisha njoftoi që ka mjaftuar në raportim drejtorin e policisë ministrin Sfeshla, edhe ndoshta i më i dhon përgjigjet. Në përgjigjet e mia policia ka thonë se kjo është pjesë e një restrukturimi, një klani domethënë që ekziston tashmë, por me një lëmtim tjetër që kemi me publikuar, ne mojmë paralajmëruar që delse nuk është kështu. Domethënë ekzekutivi është duke e hartuar një farë projekt udhëzimi administrativ që rregullon funksionimin e task force-s, edhe aty duket që do të merren kompetencat komplet prokurorisë edhe bashkëpunimi, puna, raportimi do të jetë vetëm me Ministrinë e Brendshme, në këtë rast me Policinë e Kosovës që është institucion në kuadër të Ministrisë së Brendshme. Për secilin sërish, kushdo që vlerëson që është shpifje, kushdo që vlerëson që po rrejm, domethënë unë ftoj me ballafaqu ose në emision ose në gjykat ku të dën, sepse unë jam i bindun edhe besoj në vërtetësinë e komplet provave që i ku marrë për këtyne sinjalizuesve që e kam përcjellë këtë citat për një kohë gjatë, po që tash e kam po të arsyeshme me dalë edhe me njoftu rastin publikisht. Pa, duke e monitoruar sistemin për vite të tëra si Institut i Kosovës për drejtësi, këto rastet e restrukturimit, a kamufluen kësisoj, pra kur është tendenca për ta kap një institucion ose një departament brenda, apo janë në kohë të themi të paktën në aspektin ligjor mund të jenë okay, sepse shpesh ky ligj e lejon atë farë. Shikoni, Besiani, besoj kush do me kuptu, pe kuptani shumë mirë që çdo ndryshime strukturore që këta kanë thonë bile bile, unë kujtoj ditë deklaratë të drejtorit, nëse s'jam gabim, s'po du më, edhe ka thonë që për shemsin, ka thonë që bile u kthyn në një pozitë dhe më të mirë. E kanë avancu, ajo është në nisitën e tyre. E kanë avancu. Domethënë ka thonë çështë. E që, do më dhënë, për mëni me kuptu për i Besianit që qëto ndryshime nuk janë strukturore dhe nuk janë brenda asoj që ka parashe ligji.
Apo kuptan, kështu që kjo tash t'jep me kuptu që këtu tu o qëllimi me ndiku, me ull punën e këtyne, se këta janë të po punë t'jash zakonçme. Tash, shikon, janë shumë letë bërë me kuptu sa ka ndiku tash ta në task force. Na e kena pos në kohën kur ka funksionu normal me shemsin kjo task force, pe përmenëm rastin pronto, Sami Lushtakot, Shukri Bujës, Sokol Bashotës, Hidrocentrale. Hajde tash me morëm. Se dështuan që të raste distanca tjera? Se dështuan gjykat me tekst veçan se akta akuza u ngrit, por normalisht dështuin gjykat? Ne kemi rastin pronto që ka përfundu, Sami Lushtako është proces gjyqësor. Do thot edhe, besim edhe Lushtakot i kanë përfundu shumica e rasteve që ka pas. Ju e ko rastin me krim të organizuar ende. Është aktiv rastin në dhe kek, jo, në është kompanine... për këmë të organizuar kur kësh largu nga burg, nga spitali, ka po, i këtu drama po, që jabo. Po, dhe kjo rast shumë i vjetër, po, 70 minimumi. Po, por është duko ende, nuk dhjetë epilogu i ti. Po, është më lejani ideologjinë asaj që përdu me thonë. Po, po i kuptojmë pe 2010-ës, deri kur u konë shemsia, që është ta rastin i ki pas? Plot raste. Kur ka orë në qeveri, po shtetë, kjo qeveri, hajde tash më thuni mu, sa ministra ose sa janë me akt akuza, dhe me thënë, sa, asë një asë del që janë. Janë dë, tuhetu, janë dë që ja kanë... Shikoni, ato janë mos deklarime, mos deklarime pasurisë, ato janë, nuk po flasën për ato, një mos deklarime pasurisë, nuk po flasën për qëto kontrata. Edhe ko e time konkret në daj Rozeta Ajdari, ministres, tashmë ambasadorit Berisha, edhe ko e time për... Halo, nuk i akt akuz, jo, por me gjithat janë procedura hetimore. Po, me gjithat janë procedura hetimore, po vetë fakti që tash ta kanë rrugë, kanë bërë që strukturim, e kanë nëllë vëllimin e punës që janë konë të bon këta hetues. Kjo logika e më ku budu me dalën. Se nëse do të liheshin këta, unë besoj jam i bindur që do ta kishë më një akt akuz aktive ndaj ministrave. Nëse do të liheshin këta në pozitat ku janë konë. Sepse ndryshe është kur i kin fillim, pe fillimi të rastin ti personalisht jetë të ndërtu, jetë marrë ti vet, edhe më hek mu e bjen pëta zonë Besionin, Besionin nuk është i njoftu në kur gjoma ato, unë i kumoj trajnimet, unë ka trajnu, dhe me thonë, organizatat nërkomtare, kanë dhonë pare për mu ambasadat. Apo me ndoni që qikash temi mund të shkaj kylle ndryshime, ose kylle ristrukturimi, qka do qoftë. Qa të kanë shku? Pa, jo, jo. Pa këtë vëmendjen e ambasadave, pra pa... Janë ndjeni, janë ndjeni, se përshë të mështë ndjeni. Janë ndjeni, janë ndjeni, ndjeni përse po, por... Pasha ta nuk kanë... Ta zëmë për KPK... Po, po vetëm, ta zëmë për KPK ishën tërheqër. Ishë tërheqër ambasada britanike nga procesi i... Ka pas rase kur normalisht kanë marrë veprime ambasadat. Nuk e dim sa por i dhojnë tash tani, ashta mos dhojnë porë, ashta është kjo forma, po na nuk e dim. Nuk kemi informata që janë duke i rekrutu tash ta trit. Po. Kjo është vetë që e vetë faktë që s'pë ti rekrutan të ashtatë rritë, sëpse këta e në rekrutu 30 hetus policion i rani rekrutu pej ambasadave qedeve tuja me theks veçant ambasadas amerikane. Janë rekrutu. Ta është që ta të rritë, unë nuk kam informata që janë të hetu. Që kjo është dëshmi që këta janë step tash, përshojnë që të ndryshimet, që për mu janë negative. Pra i bjen që mund të ndryshoj realisht, të mos ndodhë kështu praktikisht, të mos realizohet deri në fund, të mos shkojë deri në fund. Këtu mund të logaritën si presione, për e theksej sepse e kam po të disa deputet ka pos pa qërti, që të roste që po e të uen, apet po e thëmë, këta e tusë që ndrujnë, por kjo vjen kërëzisht për i kërkjesës prokurorve, sepse po të mos ishin prokurorët që si pas burimeve të mija kishin me bu kërkjesë ndështa jo zyrtarisht që mos me u largu, këta do të largueshin edhe për rasteve që më pas për një me dëmë të më procesin. Unë kam informacione që edhe në njësit tjera kundër krimit, kundër drogës, ka pos ndryshime të theksuara, në funksionimin e njësive, do më thonë, ka posë e tu që kanë levizi, kanë degradu, i kanë lërdu, i kanë pru tjertë, por me gjitha të dejmë tashën e nuk kam argumentit mjaftushme që me i diskutu. Ajo që apëdu me thonë, është duke që është plani organizum, lërgjimi Shemsi Azirit është e para, intervista e kryeministrit Kurti para 2 muajsh në RTK, e thët një fjallë, thët prokurorët të pëmi ndërsejnë hetuesit. Ne edhim se kush ndërsejhet, do më thonë, edhim në çfarë forme pejorative është thonë kjo fjalë. Po veç qeveria Kurti i ka fituar votat me luftën kundër korrupsionit, edhe me zotime se do ta luftoj korrupsionin. Edhe pra nacionalja ka ofruar fakte që janë dhënë mirë euro nuk ka ardhur molli në rezervë shtetërore. Po. Neve na kanë akuzuar për shpifje, rosti është në gjykat, sepse na kanë pa ditë. Asnjëherë asnjë ministër, asnjë ministri nuk u distancu prej saj. Jo fakte, molli nuk është, por atë janë dhënë molli s'është. Është ta kanë qema shumë për Ridvonin ajo, sepse logajte këtu tashë Ridvoni, këni këtu se një na jena në fillim e të rastit, për Ridvoni akuzohet për ndim një kryin e vipës penale keq përdërimit pozitës autoritetit, kura ajo është biznismen. Kjo huqi e madhe. Ajo nuk ka petë kënë personi zyrtar. Ridvon, mu arrejmi këtu,
s'ka pek personi zyrtar kurrgjë. Po na jemi në fillë të rastit dhe nuk guxojmë, sepse kjo edhe realisht prokuroria në fillim të rasteve mund të shkojnë drejt një ndihmë, po e ndryshon. Ka raste kur e kanë ndryshuar veprën penale, ndoshta mund të tuhet për vepra të tjera. Po për ndihmën kryen e veprës penale kësht përdorimi pozitës autoritetit zyrtar, këto e bën veç ai që punon në organe shtetërore. Ai që s'ponon në organe shtetërore. Simon, po këto tash domethënë që vepra mund të rrohet. Po Simon të cilësohet ky narracion i themi i pushtetit që prokuroria sigurisht selektive, pra janë shumë lëndë që pikrisht ta ministra i kanë dërguar në për policie prokurori. Dhe thot që ato s'po trajtohen, po trajtohen vetëm rastet e ministrave ose zyrtarëve të tjerë qeverisë. A ka selektim? Se si nuk e kemi parë. Si thot, për shembull, nëse këta thojnë është prokuroria e kapën. Çish u bë për shembull që nuk ka akuz për Albert Krasniqin, i cili ka qenë në hetim ose për momentin hetimet nuk është i kanëcë për para. Nëse i shkon në kapën edhe ato i kishin marrë kishin çumë akuz. Kjo ka dhënë që nuk trajtojnë rastet, nuk trajtojnë rastet mbi bazën e dëshirave që i kanë prokurorët e prokurorive të ndryshme. Domethënë këtu trajtojnë mbi bazën e fakteve. Megjithatë, ti kur del edhe mbroni ambasador që u koni jetu mbi tri shteteve për shpëlarje parash. E mbroni në afere që la me zodhë me figure dim që molli nuk ekziston. Domethënë çysh është e mundën me u arsyetu me thonë është sekret shtetëror dhe kanë marrë një njeri prej biznesit vetë dhe kanë përfshi në rezerva shtetërore nëse është të sekret shtetëror. Domethënë, prej kësaj nis, unë nuk po them që qeveria është e korruptuar, në asnjëherë nuk e them. Unë po them që çdo betejë që po bëhet me hetuesit, që i trajtojnë çdo rast, nuk le shihet mirë bazuar në premtimet që i kanë dhënë. Mfal, nën monitorim nuk e kemi pa një çështje selektive të prokurorisë. Na kemi pa edhe raste kur do të thotë rastet e inspektorëve komunal të Prishtinës, ku ndoshta kallëzimet penale i kanë bënë vetë opozitarët komunal të Prishtinës, vetë vendosja. Vetë deputetët LDK-s janë tu gjiku për vjedhje me votë. Këtu, më thonë, nuk janë raste, këtu pikërisht janë raste që ndoshta kanë ardhur janë iniciuar pej vetë eksponentëve tash në pushtet. Dhe nuk mendoj që është çështje selektive. Apo kupton, kështu që nuk është çështje selektive, nëse kanë me akt gjykim ose hetim ose procese gjyqësore. Tash është edhe një logjik tjetër e prokurorisë që ndoshta e ndjekin. Tash më përpara do të përmendimin tem, do të më ndjek edhe me tu dikan që është pushtet, e që mundet me vazhdu me bodam halo, sa dikan që nuk është pushtet, e ka bodamin, maj nuk është pushtet. S'po themi mos mu hetu, po ma shumë veprime emergjente du të me marrë me qëton që është pushtet, që mos me vazhdu me degradim të institucionit edhe mund dalë, mos të bu, se sa aj që mo tash nuk është pushtet, është në opozit edhe ai hetohet. Nuk po themi mos me hetu edhe ato. Edhe ato me hetu gjithësysh, po kur janë këto raste, ndërtimi i magistralës Prishtinë Podijev. Ajo është pura shtjellje me ligj. Do të thonë aty unë e di që para se më e kanë lëshuar kontratën para se më përfundu afati janë kisë. Para se më morë vendimin në OSHP. Fiks, po thonë kjo edhe Durmishi, pikrisht edhe Durmishi tha, e tash është mos më reagu prokurori janë rrugëve i kam dërguar 10 raste në prokurori. Po unë po i them këtë zotë Durmishi, ti tash në pozitën e min e zëvendës ministrit, edhe ti duhet më reagu më shpejt, sepse ti pretendohet që nëse s'reagohet ti, ti ke mesazh me vazhdimi vepra të tjera. Pra pozita e bën më urgjente me veprimin e ndoshta edhe reagimin e prokurorisë. Por un kujtoj edhe një herë, po them edhe një herë, nga monitorimi ne nuk kemi parë një çështje selektive nga ana e prokurorisë. Por megjithatë lë për dëshiruar apo jo? Lë për dëshiruar, gjithsesi ne prokuroria edhe gjyqësia është evidentuar edhe në raportin e dashit me tekst veçantë. Bën profesionalizmi, është thonë, po kjo nuk është domethënë argument që qeveria del dhe të etiketoj prokuror, gjyqtar me emën mbi emën, ose thot për gjykatën kushtetuese, kryeministri del thot e ftoi gjykatën kushtetuese dalë me pjesë zgjedhje. O kjo unë nuk umni, ndonjë kryeminist. Është evidentuar raportin ndërkombëtar, po, që apo kupton kjo vetë fakti që evidentohet në të raportin ndërhyrjet e politikës, ku edhe na kemi bën raport veçantë për ndërhyrjet politik, kemi pas edhe atë që ka qenë argumenti që s'po kiçore pa reagu kur po shihen nuk guxon me reagu edhe u kry. S'ka qare pa qare aty. Pozitën ku jeti ti zgudzon me ragu. Ti du të me bënë ndryshime, me që për para ligjin për, dhe më thonë, për veting, e që halo se kemi dhe që kanë premtu që kanë thonë mbrenda qeverisë tonë do të përfundoj, që s'është kërkon mu përfundu. S'ka si në probleme ligjeve korë, lufta korë, korupcione, si të shumë. Kështë që tja japin mesajë që nuk e kemi një luftë serioze, halo kemi, nuk kemi strategi për sëndimin e ligjit, halo. Dhe jemi krejt në fund, dhe pikrish nga një pyetje për këto diskutime që pa o bën sëtë kuvend për këto raportet. Me tekst veçan për ndalimit e lufta kundër korupcione, se këto është esenca.
A u shpërfasin që tha ato, sepse kanë qenë disa elemente që janë përmendur për herë parë, që ta zëm korupcioni serios që vlitar, ndërhyrjet në sistemin gjyqësor, kufizimet në lirinë e medias shpres, edhe kufizimin tek aspektit të drejtave dhe lirive të njerit. Por më thekës veçan të korupcioni. Qërë, unë besoj që për një me edhe në regullimin politik aktuale edhe nëse vetëvendosja vazhdon me qenë e para bindshëm si pas të në sondazheve, është një arsye. Nuk është që nuk ka korrupsion, nuk është që nuk ka keq menaxhim, nuk është që nuk ka ndonjë zhvillim të madh, por problemi duket se është te alternativa. Domethënë, nëse partitë të cilat janë kanë në pushtet deri tash dalin dhe flasin për korrupsionin ose për task force-n lidha demokratike, domethënë njerëzit vetëm e shtrojnë pyetjen se çfarë ka bërë ta gjatë gjithë kohës. Kjo është problemi. Kjo nuk e bën me automatizëm vetëvendosjen partitë që po zhvillon që po lufton korrupsionin, por njerëzit nuk e shohin veten te partitë të cilat e kanë pas në dorë udhëheqjen për një kohë gjatë. Kto është edhe, domethënë ka shumë rëndësi në shumë raste kush e thot se sa çfarë thot. Sigurisht është detyrë e opozitës me i vu në pa këtu elemente, me gjitha to më besoj që opozita nga njëherë me mos veprimin e vetë ose me veprimin e lëft të vetë, e ka prun pozicion që na dhe sot me disputu a i fiton vetëvendosja 40 a 45 a 50. Domethënë, nëse do të kishte një opozit ma të unifikume, një opozit që ka veprime kreative, ka revolt kreative, me ne që do të ishte ndoshta situata më ndryshe. Po, të kravoqe për fund ke pjesë... Domethënë, thelbi i asoj se që ka thonë Departamenti Amerikan i Shtetit për vitin 2023, është që thotë se nuk ka pas ndryshime të rëndësishme në situatën e drejtave të njerëzit në Kosovë, thotë që gjyqtarët dhe prokurorëve po ju mungon profesionalizmi në gjykimin e rasteve profilit lartë korrupsionit, thotë që janë konstatuar ndërhyrje të sistemit të politikës në sistemin gjyqësor përmes deklaratave publike, thotë që liria e shprehjes, domethënë për gazetarët edhe ka pas një fushatë për shpifje dhe ndaj gazetarëve, sulme ndaj gazetarëve duke cituar edhe sulmet në veri, dhe thotë që edhe pse domethënë është një ligj që parashet domethënë një luftë goxhë të madhe ndaj profilit lart të korrupsionit, ky raport i Departamentit Amerikan i Shtetit thotë se nuk është çon duke u pa çka luftë e madhe krahasimisht me vitet e tjera. Po shka kohës për ta përmbyllur edhe një çështje mbase këtë fundit për të dhënë kuptim titullit korruptimi i luftës kundër korrupsionit. A është korruptu lufta kundër korrupsionit prej vitit 2007 me theks veçantë fitojnë zgjedhjet partitë politike mbi këtë premisë? Po, është korruptu lufta kundër korrupsionit. Por që Kosova vazhdon të jetë ketë sa i përket korrupsionit. Po, definitivisht, edhe për raporteve që i bëjnë ndërkombëtarët, Departamenti Amerikan i Shtetit, Freedom House, raporte të ndryshme, pasqyrojnë atë që Kosova nuk ka pas përmirësime në situatën e drejtave të njerëzit gjatë vitit 2023. Edhe po del që këta pe korruptojnë luftën kundër korrupsionit. Do njemi aq të oftë që ta korruptojmë këtë luftë kundër korrupsionit. Edhe vazhdon korruptimi. Unë domethënë vetëm për fond e them që edhe shpresa që njerëzit e kanë pas ndoshta se mund të ketë një ndryshim radikal me qeverisjen aktuale, nuk ka ndodhur edhe këtë dëshmojnë edhe këtu çaj thash deri më tash largimi i tyre tuzë dhe largimi i tyre njerëzve cilët e morën guximin me raportun e shkjelje, sepse kemi shumë raste kur sinjalizuesit larguhen nga puna. Rosti Mintit është njëjtë, sinjalizuesi që ka raportuar edhe për afërdhën e rezervës është larguar nga puna. Shpresoj që institucionet e pavarura si Këshilli Civil më pas ta marrin vendimin. Po, sigurisht sinjalizuesi. Po, mirë që e përmendë se por kjo është sinjalizues tjetër flitet që ka më larguar në kohë të Ministrisë së Infrastrukturës, që ka sinjalizuar rastin për çto u kontrata një burimore, flitet që ai do të e tashmën që është korruptuar tani do të ta kundërshtojmë. Kjo do të thotë më pas ato procese. Shpresoj ta kenë